Të shka do të thotë ligji për tekstet shkollore, shka do të asistoj? Po, tekstet shkollore, do të thotë, duhet jenë, sot duhet jenë të digitalizuara. Kur po thëmë të digitalizuara, e ka një paket shumë gjanë, do të thotë, në kuadrë të sajna. Duhet këtë, do të thotë, planin e punës për mësimdhënësin, i cili duhet jetë në koherencë me testin e arritshmërisë dhe testin e maturës që e kryjnë shkollat e mesme, ndërsa arritshmëria është për shkollat fillore. Pastaj, duhet jetë mjetet përcjellëse me tekstet shkollore, do të thonë me skema e punës, pastaj tekstet e implementimit të dhënjes, materialit, kontentit, përmbajtjes që e ka atje, duhet jenë ushtrimet për nxënësa, duhet jenë detyrat e shtëpisë për nxënësa, duhet jenë testet periodike që duhet mohen brenda vitit, dhe këto duhet jenë të standardizume në mënyrë që duhet jenë testet e mësimdhënësit që i marrë me nxënësa, apo duhet jenë edhe testet e shkollës e cila i matë, i validon një farforme testet cilat i mbajnë mësimdhënësa. Dhe mësimdhënësit nuk duhet me përgadit teste vetë, po duhet jenë testet e gaqme,